Një biznesmen deputet i ble të bijës një çantë $1200 dhe ajo shkon në klasën e saj, çfarë do të jetë, studente. Dhe aty është një vajzë e bukur që është shkëlqyer me mësime, por nuk e ble dot atë çantën. Çfarë i bën asaj vajzës tjetër? Sepse vajzë e re është ajo, e ka qef të ketë edhe ajo atë gjë. Atëhere, këto lloj trendi të parave pa fund për të shpenzuar kot, apo për balimit që ti, që jam unë, kush e ti, duhet të ndryshojnë.